shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë, edhe një herë dua një duart trokitje sport për të gjithë aktorët e apartamentit 2XL. Tani un kam plasim të ftoj në skenë një vajzë shumë simpatike, ajo është moderatore në televizionin INTV që sot ka vendosur që emisionin e saj ta sjell në apartamentin 2XL. Fatma Met Hasani. Një duart trokitje për Fatmën, është e bukur si gjithmonë. Më vete për Lorikun duart trokitët ju të parët, ë? Bravo, bravo ju qoftë. Mirë mbrëma, si jeni? Pas ka vetëm çuna dhe shumë çuna, ja sa që më përshëndesin aty. Unë jam një ditë normale pune, është e martë, supozoje që është tërës e tjere tjere të paktën. Edhe do të nisim kështu me një fan day shumë normal, nuk di sa nga ju më kanë parë, po të bëjmë kështu qef, gallata, kemi muzikë etj etj. Mora vesh që ky apartament këtu është më i madh me së drejtën se ai imi, mund të lëviz sa të dua, kështu që fan day sot do të jetë në apartamentin 2XL. Dhe e di kush është më i interesant. Bravo, hajde fillojmë. E më interesant ja është që sot kam të ftuar një super personazh, është intervista ime e jetës. Se ka diçka, unë nuk shuhem për intervistat, ju them një sekret, domethënë unë di tulem kështu këm krysh, them një dy gjëra tra la la, po jo të bëj intervista serioze dhe të bukura, po kjo ama është e jetës. Me këtë unë do bëhem gazetare e afirmuar. Hajde i ftuari. Juli. E është i madh fare, ma besoni, është gigant. Kur dikush të fton në shtëpi, duhet të pres sipas zakoneve. Mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur. Shushie, okay. Aje, pa. Aje... Jam, edhe tjetër, të lutem, edhe dorën tjetër. Edhe tjetër, aje, gjithë qysh, okay, aje. Okay. Do uleni, mirë se keni ardhur, o, sa qef që ju kam, pa pa tjetër. Mund të uleni. Po si jeni? Mirë, shushie. Këtu jemi shumë rehatës, si në shpinë tua, ja rehatoni. Bravo, mund të bëni dhe këto është akoma më komode. A dhe kështu? Po, po. Kështu, a kam një menim, a bërë mi hekja s'ti që? Po më pa tjetër. He? Po, o, gjithë qysh, gjithë qysh. A je? Si jeni? Qysh je? Dhe gjo, unë jam shumë e lumtur që të kam sot këtu, është, je njeri ju më aktual, më i madh që më ka ardhur në herë në studio. Po. Kam shumë emocione, me së drejtën. Me zi po që edhe unë po vjesë mbrek, nga emocionet e kam... Albano! Po, hoi! Ti i deleguari i familjes me Hasani që të kujdesesh për qupën. Dua pa u vërkot njësë intervjistën e disa koka që... Ej, këtu jam këtu. Shka kema i si qesh? Jam këtu. Po më lini mos është intervista jetës o njerës, më lini të mbaroj se me këtu unë marë paguhem. Qyrë, qyrë, o vajz, ke... Kam një pyytje shumë interesante. Ke një niri mas te. Jo, jo, kam një pyytje. Jo, me ke një niri aty. Po ti, mo. Kum kap kamera, dy gjotë, ke qenë dajko. O, bo, na, na, të lutëm. Të sola bukën, kemë sa mami që ke pa më njësë. Hajt bukën. Po të lutëm të... Po na hajt dy qapa të ke qenë dajko. Më falë, jo, jo, të lutëm të kam... Daja, do e hapas, hajt të gjitha, hajt dhe se... Ke go gjak, të ta lektur, të ta lektur. Po, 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 që bërë mos e jam në emision, se le nam në fliqe komplet. Të ke qenë dajko, ajo bukën e dajko. Je nderi fisit e në nderon emision. Po bëjmë emisioni, po bëjmë emisioni. Lambro, do lam televizor. Daja. Jemi fis që i talentuar, po, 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 se kam një... Do në gjithë tjetër të sjellin dajko. Jo, jo, ikë vetëm tikësh, hajde, hajde një pafsh. Më na ditë se do na ftohesh të kjellin dajko. Pa merak ka kondicioner, hajde. Më ditë se ftohesh, se si dy fije brinke. Do vishëm tani, do vishëm. Më falni, ndodhi edhe këtë gjëra se jemi live. Kam dakor të lë këtu. Kam ha mos nga mos sa nga smon besën ti ore. Jo, jo pa vëlla. Se vitë shkolla latë do skalla fëmijë. Na, na, na. Po jo be vëlla mi ftu. Hajde. Një dorë të keni për dajot, kush ka dajë? Edhe se sjemi fiste që nga nga thmojnë gosat edhe bimë qune. Dhe gjonë t'jo re, Kosovar. Të lutem, të lutem. Të zvarisu në re, mërvesh. Po dalë televizor. Po kam qënë një të bizjetë në Shëneun. Po dalë televizor. I kanë dhe i se të vdisha ti. Dhe regull. Qem pja kostume unë, s'kam qënë të qito. Po dalë televizor, da jo, po dalë në televizor. Hajtë bërë. Do e ha kosin do them si ishte. Gjithë qysh. A ka qelës kjo dera? Hajtë. Më falni. Hajtë. Jo, më ndjen. Kam shumë daje, po se ku ma gjetën këtë? Qytash, kam unë një pyetje me të bë. Jo, tani pyetje do t'i bëj unë, se me zi do ka një pyetje. Si shkoi rruga? Hajde, Egi rrisi në shtëpinë tënde. Rruga, rruga, a u lodhët, a su lodhët? Zotri, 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 ju lutë.
lutem, ju lutem, ju lutem. Gjela pa u lartë. Po bëjmë një emision drejt qytetit, ju lutem, ju lutem. Ju lutem. Po lërë se më çaf. Lërë se po. Ju lutem, po shej zotri, po bëj një emision. Po lërë emisioni, po them se po fut. Po faqe problemi ka një. Kam problem me banjë, prit çoft tubat se shikom si u ka ditë katër, ka lënë. Ka lënë ato të banjës. Jan kamera, kemi emision. Mos u mërzita 2 sekonda, 2 sekonda. Shiko, po të shef gjithë shqiptarët po të shojnë, na. Nuk më punojnë tubat, më janë bllokuar tash. Kamera, po na shkojnë gjithë, po na shkojnë. Nuk më intereson fare kamerat, a ka mundësi po të shef? Dëgjoj këtu. Çfarë kishe më gjithë? Po bëj një emision, po më shef gjithë shqiptarët e ti vjen të më prishë emisionin. Ka kamera, po të shojnë gjithë. Jemi live. Po live pra jemi. Se dhe ashtu është modë. Në ishë për të thënë? Nga bure siklet një gotë se për të... Do bëjmë bashkë një intervjuë të vishë është pak më shumë. E kuptova, shpikaj. Po në pikon që atje mi. Po do të flasim edhe të flasim. Po ka dhe kësani e katit katër. Shko vishu një, do flasim edhe për sanijen. Hajde, miru pashim. Më falë se... Më ishim bloku të tuba, që të bëjmë? Falimderit, falimderit, sa bukur flokët, wow. Po të desha më thuj. E kish hongër qenim cicë. Pse përtit ka shumë? Mos përtit, mos përtit. Jo, që e kish... Sa që? Më falë, kisha një pytje. Jo, ta një pytje do t'i bëj unë. Të lutëm shumë. Më falë, unë kam një afë që rri, bëj pytja, i kontrolloj, e tjerë e tjerë. Kjo është intervista i me jetës o buri dhe o t'u bëj këtë dhe gjithë në fatë më shumë talentuar. Më thonë një e shkurtër, e pa talentuar gjitha. Kjo është kësh bumi jetës. E para punës. Po. Qka? Si po shkojnë qështjet, po flasë në kuadrë e ministrisë... Bisian, grue e jute e Liona ka një sekret, zbuloja publikisht. Se kje që ti... Tora, pe folë, me po... O, a te këtu, bëj, o shore! Ti ke hyrë me të matë, s'ka mund të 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 O të vrësëm, ta hek vetëve. A ta ndullë emisioni dhe më frito për i veut. Jo, mër, jo, duhet emisioni, jo, se du me ullë këturë. Ullë këturë, bësi e rëpë. Në falë njësë ju këna u fëtu. Ska problem, të ju lutëm. Gjithësysh. Borëpë, të shikruje e me... O shpirë. O së ratë se kise pasë qenë. O puqi, po jo, zemë, ju po së mutërë. Ju lutëm, ju lutëm, Më sëj se të frasërë, pësëm! Zotri, që ka ndodhur, më falë, që ta sjarojmë dhe ti për cilin, se më falë. Shmena! E di edhe unë, e le unë, edhe unë. Lute, mos ma bëjkë të nësit njerë. Më lepërush, që ka ndodhur, që ka ndodhur? Mos më zbotë se të frasë, ti e disë tu. O, lepërush, që ka ndodhur? Jetu da shmen. Më falë, po ta shfatkesi ka lodhë lasërë. Pse? O, rëpë kjo. O, shpirt jo. Do ta dëziroj, ta shofë ka Shqipëri. Ta ndërruvë shqiptarë, si për shikonë, rëpë. Kja femre poshtër. Jo, o shpirt lute, mos. Më falë, atë kontras, dua. Ma kesh, mërë. Ma kesh. Mos, ka më keqë. O, lepurë, shqipë. I ka blirë i së roverit full option. I ka blirë kusi, është festasë, gjithë e ka blirë. Më falë, që ka ndonë, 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 Shka ka bo? O, skandalitet ka bo. O, shpirt lutëm e diskutojmë shpjate i, këmë të lutëm shpjate. Jo, tu ta marrë me shëllon. Da, ju lutëm, se jemi live, kemi një emision, a mund të thonë një shpjate dhe tikni, më da pa për intervjisu në bërë. Je vonë? Jam shumë vonë, da lajë. Me filme, se kemi disit... Po, mbaron edhe iku. Po, hamërë. Ate, shqiptar, kjo femër, se supozoj se ta dëron të hapshori galasi. O, puqi, jo! Mos më smutërë, mos më smutëshi. Të të vrësë për më zbutë edhe jërë tjetër. Mos të më zbutërë këtaj. Se vrësë vetërëm ka zbutja. Bajt ndryshe pistoleta ku vret vetër. Kjo, po shtërsirë femër. Nuk e ka fitu lotarinë amerikane për mu. Kjo, ratë se poshtër. Duhet vrarë dhe ekzekutuar live në mision. Okej, më falë. Po si galashi synon të të apta aktivitetin mafios të Amerikë. O zemë, kjo si sëj burri e shteti. Po të faj ka mund mërë e bajo lotari është prandaj është me fat ajo punë. Qa ti boju që s'mdoli? Më falë e se mba se nuk duhet nërë. Pse se ho dhe ti njëra të lotarin? Kush, ta e lotarin? Po. Pse më dalje puna? Po. Po e me pës. Unë kam punë tjerë më parë, vrasim njerë, shkojmë, kalujmë drogë, razgjëra, pëse edhe lotarin të merë. Këto puni boj gratë për shëse.
Këto me lajen, me lotari, me hedh plerat poshtë. O, shuna, e të shkoj. A mund të shkosh 5.000 lekësh poshtë të palati, bëj iske ta bëjnë ato tjerët ato të lotari, sa 5.000 lekë buri dhe? 5.000 lekë kasë tjerë? Po. Po pëse me lënë në lasjali me shku me paku 5.000 lekë? Po ti lekë? Po rrinë 6.000 euro se pagujën, moro. Rrinë Shqipëri, vëtë, hajde me pusë. Shko njerë fol me të, hajde, shko një, u pajtua, dy le pusë. Ka në fshmi. Miru pashti, fejë të tim. Ska zjo. O punë që ima, dhe të skutojmë në shpirtë të lukë. Po pasë të shpatar, se do të shirë krevati, në rapëm zbukë. Na fali si të dëshilave dhe pa fejuar, rëpë të botë. Ullu me, ullu me vla! Pa tjetër! Mos ke hyqë me të majtën. Kisha një pytje. Jo, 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 kam unë pytje për ty sa të duash. Unë nuk kam patu në asjerë politikan. Telefonë, telefonë. Alo? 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 Alo, po, më thuaj, kush është? Alo? Se ne jemi këshu format që flasim dhe në telefon, se vrasim në... Alo? Po, më thuaj, kush është? Si kush është, mojnë, nuk me njeti kush jam. Kush? Kush Alo, Zati, moj, Zati. Ore, Zati, kush jetë ti, është një fare, po, ma. Fatma, të gjokë. Nga dhe emrin, po, Fatma jam. Të mora Kastile në emision që bën live, të mora, që të tërpëroj dhe të të betë nësim para familjes e para njëzit qojnë, d'akord? Ama se kam dajem brapa. Të lutem shumë, Fatma, të lutem shumë. Ma lërë nipin të qetë. Qa nipi, ma? Ma lërë nipin tim, baftjarin të qetë. Se i kështë vajtur të shkolla, po. I kështë vajtë të shkolla, e kështë marrë me makinë, ma detyron nipin shtrijet, se dire pasë me më stashojnë shokët, e ma merë, ma tehnë për pabe, ma qonë në hotel, pasaj të shukit bëm pasaj. Më stagur nipi me zjetë, i dhim të mesi. Dë gjo, ju mund jeni familje si doni, po nipi im është e drejtë. Të lutëm. Sa i gjatë është nipi jotë? Urdhëro? Sa i gjatë është nipi jotë? Urdhëro? Sa i gjatë është nipi, marë vlasë, më lutë e meqë! A, mu duke që kurse nejse. Po, përgjigju pak të lutë? Urdhëro? Përgjigju pak të lutëm se më prishe dhe emisionin. Sa i gjatë është nipim? Po. Është afërsisht 2:20. Smart im nuk e merë një pinton, që i këse më shkatrove emisionin, falim deri. Dhe një, kështu thoni gjitha ju të përdala ato, gjoma këtu ti. Bëllë e morë gojën se kam emision këtu, se Lena më kam dhe Dajan që më shefa të dhe kështu disi dalë unë pastaj. Ja se kam një mikë këtu. Jep ma. Orti qënë. A je mirë për vla? Dhe gjo, gjoma këtu. Mos jeno një nip Kosove të kamara të përdunon të nipin tim. Jo, po për të pysa, je mirë, ka mëndë. Aja mirë, po, mirë, të shpishet, mirë. Pirdhë pra. Natë në mirë. Do e fike dhe këtës të e pa mundët bësh një emision sot. Pa tjetër. E gjithë shysh. Ju kërkoj shumë pjesë. Ju lutëm. Ta shkam një pyetje unë. Jo, ta bëj unë pyetje në shtere parë që unë kam tëftuar një politikan në studio. Ke një robë mrapa. Fatma, të keqen dajkua. Nëmë 300 lekë se ngella këtu në Basore, s'kam për autobusi. Se jemi live, pra, e thamë, jemi live dhe rifemi live. Po, ajte me vallë, të shmena në këtë emision, ha? Së shumë i mirë këtë emision. Po, i mirë, po, ha? Ju jeni politikanë edhe merëni kryesisht me qështje dhe ministrisë jashtëme, po, edhe për këtë të mamë do flasim, është repar që unë kam një politikanë studio, më interesoj shumë qështjet për ministrinë jashtëme. Si po shkon situata, që po bëhet me ministrinë jashtëme në Kosovë për momentin? Po s'ka ministrit jashtëme në Kosovë. Si mos ka ministrit jashtëme që po thua të në? Po s'ka mëj. Po si mos ka ministrit jashtëme? Po s'ka mëj se ministria jashtëme është jashtë Kosovët, mërend, s'ka mërend. Orë më falë, a jetë... Janë tjera ministri. Janë tëra ministri ti këna mërënë, Kosovë. Më falë, a jetë i ministri jashtë të mdreqita hasë? Jo, moj, jam hidraulik. Si moj hidraulik? Jam hidraulik, moj. Që thë moj? Ma shënojë, mërën. Shënojë. Hajtjerë. Vrdaj lurla. Urdhëro? Vrdaj lurla. Pa këllitu njerë dhe të gjemri përsta. E kam vrdaj lurla. Po mbi emërën. A man Pse dreqin ke eftusës, mjef kush? Jo, tani, unë mendova se ishe ministri, po ti qa dreqin donë këtu? Jo, maj vajzi, kira gabim, si jam minister, maj. Me që se je tani se u pa punën, s'ka minister, shife më vonë këtë punën për të bërë minister. Në i gjë për të thënë, në i halë keti, se gjithin danë halët. E kam një halë. Hajt njerë. Kam një celular. Qyrë tash, i bi, numri të teme kam mërënë celular. Sa vite keqë të si të halë. Kusë po përvazhjim, kusë këtë halë?
A ma zidhti be? Valaj, dhe kure shifja apartamentin nuk e kam zidh do të ta. Se ke zidh, a? Jo. Këshirë, ta është një gjeje pra. Kam një celular, i bi vetit e s'dal. Ku jam? Në gjeje. I bi ati numër, preti numër. S'dal mërë, pi. Zonja dhe zotrinj, ishte Fatma Ahmed Hasani në intervjistën e jetës. I pras të gjitha aktorët në skenë. Ky ishte apartamenti 2 për sonte.